Përshëndetje nëzënës, sot do të ndalemi përsëri tek gjymtyrët e dyta të fjalis dhe tek rrethanorët. Rrethanori i kohës dhe i vendit. Ju do të daloni rrethanorët e kohës dhe të vendit, në këtë orë mësimore të ndërtoni fjali me këta rrethanor dhe të krahasoni të dy rrethanorët. Ndalemi pak që të regojnë rrethanorët. Fjallët që të regojnë rrethanat në të cilët kryet një veprim, nga folja pra, quhen rrethanor. Një shembull, në pranverë, fusha e gjerë ishte veshur me ngjyra të ndryshme. Pra, si ishte veshur me ngjyra të ndryshme? Tregon mënyrën e veshjes së fushës. Dhe fjalia tjetër, përsa pushoj shiu, bujqit shkuan në fushë. Ku shkuan? Në fush, pra tregon vendin, pra rrethanor vendi. Rrethanorët, si pas rrethanës që e kryejnë veprimin, ndahen në rrethanor vendi, rrethanor kohe, mënyre, shkaku, qëllimi dhe sasie. Ndalemi te rrethanori vendit. Bujqit shkuan në fush. Ku shkuan në fush, pra vendin, ku shkuan ata. Rrethanor kohe. Udhëtimi filloi në orën 8. Kur filloi në orën 8? Është në këtë rast rrethanor kohe. Rrethanor mënyre, fliste bukur si fliste. Bukur, rrethanori shkakut, fytyra ju çel nga gëzimi. Pra, pse ju çel fytyra nga gëzimi? Në rrethanori qëllimit, kemi ardhur në shkollë për mësim. Përse kemi ardhur në shkollë pra për mësim? Dhe rrethanori sasis flisnin shumë, sa flisnin shumë. Pra kemi 6 lloj rrethanorësh, por sot do të ndalemi vetëm tek rrethanori i vendit dhe i kohës. Rrethanori i vendit tregon vendin ku kryhet veprimi nga folja. Treni kalon me shpejtësi para gabinave të plashit. Ku kaloi me shpejtësi para gabinave të plashit? Rrethanori i vendit shprehet me ndaj folje, ose lokucion, pra shprehe, ndaj foljore, vendi. Dëbora ishte shkrir, vende, vende. Ku ishte shkrir, vende, vende? Me emër, me ose pa parafjal. Makina ndaloi pran kthesës. Ku ndaloi pran kthesës? Pra, bëjmë edhe pyetjen, pra gjendet dhe me pyetjen, ku? Me për emër, shkolla është e re, pasaj shtrihet kopshti me pemë frutore, pas kujt, pas saj me përemër. Dhe me grupe mëror, nga të çdo anë të gjojshin këngë gazmore, ku, nga të çdo anë. Si që shikoni, rrethanori ndodhet në pozicione të ndryshme. Ndalemi pak tek rrethanori i kohës. Rrethanori i kohës tregon kohën në të cilën kryhet veprime pra. Gjendjes ose të parit. Për shembull, armiku nuk ka parë kur të gjunjësuar, pra nuk na ka parë. Në këtë rast është rrethana e kohës, kur pra nuk na ka parë. Rrethanori i kohës shprehet me ndaj foljes e lekucion, ndaj folior, pra shprehet ndaj foljore. Dje ekipi u kthye nga ekspedita, kur? Dje. Me emër, me ose pa parafjalë, në dimër fëmijët e rrugicës luanin me dëbor. Kur? Në dimër. Me grupe mëror, një javë më parë doli nga spitali. Kur doli? Pra një javë më parë. Ky është me grupe mëror, pra i shprehur rrethanori i kohës. Ky është mësimi për sot. Detyrë shtëpie do keni plotësimin e skemës në fillim të mësimit. Ushtrimet do t'i punojmë në klasë. Faleminderit.